الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والمصلحين والصلاة والسلام على خير من صلى وصام وطاف ببيت الحرام نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين رضوان الله عليهم أجمعين. Allahun Ta'ala falenderoj, prej Allahut falje dhe ndihmë kërkoj, salavat dhe salama mbi krijesën më të mirë, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dërgoj, mbi familjen e tij të bekuar, mbi shokët e tij të nderuar, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekun rrugën e tij deri në ditën e fundit. Vëllezër të nderuar, sot me lejen e Allahut do të fillojmë me folë për një seri të re ligjëratash që e kam titullu "Këta janë shembulli im". Fjala është për trajtimin e disa temave që janë domosdoshme për secilin prej neve, po ky trajtim do të jetë pak më ndryshe se sa zakonisht. Do të jetë i bazuar në jetën e sahabëve, tabinëve dhe dietarëve të hershëm dhe shëmbëltyrën që këta njerëz e kanë lanë për me marrë örnek, për me marrë shembull gjithë ata që dëshirojnë të jenë bashkë me ta në xhenetet e larta. Temat që kam vendosur me i trajtu e janë ato që nuk bën pa u marrë me to në detaj, secili prej neve, që ka qëllim xhenetin. Janë disa tema edhe në shkollë kur i mësojshëm që na tregojshin profesorët se pa to njeri nuk mund me kalu, pa i ditë mirë. Ndaj edhe temat që kom i trajtu në këtë seri ligjëratash janë ato tema pa cilat nuk ka mundësi robi me hynë xhenet. Dëshira për xhenet nuk mjafton, duhet edhe vullnet i çelikt për ta jetësu gjithë ato që na nevojitet për më fut në xhenetin e Allahut Azza wa Jalla. Ndaj do të bazohemi në trajtimin e temave në ato që ka ardhur prej Kuranit dhe Sunetit, si dhe shëmbëltyra jonë se kush është. Pasi që jetojnë në një kohë që për fat shumë të keq njerëzve ju ka humb shëmbëltyra. Nuk kanë örnek të jetës për me ndjek dhe plot tema të cilat i lexojnë nuk paramendojnë me i praktiku asnjëherë, për shkak se nuk kam pa parasyve tyne dikush që i praktikon me përpikmëri këto tema. Ndaj gjithë zbashku do të mundohemi, duke marrë shembull gjeneratat e para, t'i vëmë në zbatim dijet që i kena. Secili prej neve ka lexim, ka dëgjim, shumë a shumë se sa ka praktikim. E problemi që kemi ngec praktikim është shëmbëltyra apo shembulli që duhet me ndjek. Temat që kena me trajtu janë prej asaj që duhet patjetër për të, e që është ambicia, pasi që pa ambicie të lartë nuk mundem me më u fut në xhenet, e pastaj vije lënja e përtatësisë. Pastaj më kanë i qartë projekti që dëshirojna, e që është futja në xhenet, pra nuk është një projekt i vogël, që mujna me bo për 1 orë, për 2 orë, për 3 orë, po është projekt shumë i madh, që dënë me u analizu shumë në aspektin e konceptit tina, pastaj mu analizu shumë në aspektin e praktikimit të ati konceptit që kemi bë, e pastaj dënë shumë edhe vazhdimsi, e që Allah Azza wa Jalla na tregon se ky projekt është deri në frymën e fundit, duke i thonë pejgamberit alayhis salam,
e nëpërmjet tij njerëzisë mbar wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, adhuru Allahun deri sa të vjen vdekja. Ndaj pasaj do të vjen edhe falja namazit, leximi i Kuranit, agjerimi, dhe për secilën temë që kena me marr, kena me pa praktikisht se si kanë qenë sahabët, tabiint, dietarë të mëdhej, karshi këtyne temave, edhe se si është gjendja e shumicës prej neve. Ka përjashtime, falë Zotit, po na kur flasëm për kohën që jetojna, flasëm në ato që është shumicë dhe ju në raste të veçanta. Tema sot pra është uluul hime apo ambicia e lartë. Secili njeri që don me arrit diçka në këtë botë do të më punu shumë. Ndaj thonë dietarët për me qenë i jashtëzakonshëm dohet me punu ma shumë se zakonisht. Nëse punojna krejt njëjtë, e kena krejt rrogën njëjtë, edhe parafërsisht do të jetë edhe komoditeti që e gëzojna i njëjtë. Po nëse dikush punon ma shumë, ajo do të vrehet. Kuptohet se nuk vrehet për një javë, 2 javë, 3 javë, po kjo zgjat për një kohë, e që përfundimin mund të me qenë dallimi sikurse lindja prej perëndimit. Ndaj, si shembull, shumë nxënës fillojnë me mësu Kur'an, cilët veçohen ata që vazhdojnë. Nëse një nxënës mëson çdo ditë ka një faqe dhe një tjetër e mëson një faqe në javë, pas një vjete i pari do t'i di 365 faqe, ndërsa i dyti nuk do t'i di më shumë se sa 51 faqe. E pse ky dallim i madh? Sa i ka mësu 6 herë më shumë se ky. Në aspektin ditor nuk është shumë dallim i madh, po nëse marrëm në aspektin vjetor, ky për 1 vjet e gjys e përfundon Kur'anin, ndërsa i dyti i dohet afërsisht 12 vjet për me kry Kur'anin. Qysh po bëj ka dallimi në vazhdimsi? Për që ata dietarë thonë, men talab al-ula sahara layali, ai që kërkon me ngrit lart, pozitat nalta, qoftë në aspektin e dunjas, qoftë në aspektin e ahiretit, si mjafton veç dita, po punon edhe natën. Nuk ka njeri që është dallu këtë botë në arritje e as në aspektin e adhurimit dhe pozitës tek Allahu, veç se ka punu gjatë. Ka punu shumë dhe është mundu shumë. Dëgjojmë shumicën e kohës sot se cili është projekti jot, çka është projekti jot. Disa kanë projekte që kanë bëjnë me këtë botë, me arrit, me bën një pavarësi financiare, e disa tjerë me ndërtu një shtëpi, e disa tjerë me martu, e disa tjerë kështu me radhë. Por përfundimi i gjitha temave është sa më i madh të jetë projekti, aq më e madhe do të jetë ambicia. Për shembull, nëse ka një njeri projekt me ndërtu një shtëpi e cila kushton 100.000 euro, ambicia për me arrit këtë shtëpi ndoshta nuk don shumë mund. Po nëse ka projekt me bën 100 ndërtesa, të cilat kanë kosto për shembull minimum 50 milion euro, ambicia do të më qenë shumë më e madhe për me realizu këtë projekt. Karshi ambicjes, pastaj është edhe puna. E cila është ambicia që e kam pas të parë tonë, pasi që thamë se do të mundohemi këto tema me i trajtu në kuadër të asoj që i prekupon të gjeneratat e para. Ambicia e tyne ishte arritja kënaqësisë Allahut, e që rezultati saj është xheneti. Një njeri shkon dhe i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, o i dërguari i Allahut, unë nuk di çka lutesh ti edhe madhi. Nuk di ato lutje që ju dy pi bëni. Pe lutni mirë Zotin, pe përgjoni gjatë, pe përzgjedhni fjalët. Unë ato nuk po mëj me i thonë që shjo po i thone.
Pejgamberi sa më thot, e çka thuti? Thom Allahumma inni as'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min al-qawli wal-amal wa a'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min al-qawli wal-amal. O Zot, kërkoj prej Teje të madhërosh xhenetin dhe veprat që më afrojnë drejt Tina, dhe fjalët dhe veprat që më afrojnë drejt xhenetit, dhe kërkoj të më mbrojsh prej zjarrit, edhe të më mbrojsh prej fjalëve dhe veprave që shpihen në zjarr. Kur pejgamberi alayhis salam e dëgjon këtë beduin, këtë njerëz thjesht, tu i thon këto fjalë, thot haulaha nudendin ana wa Muadh. Rreth kësajna sillem unë edhe Muadh. Që ky është edhe preokupimi jon, që me u fund në xhenet dhe muru prej zjarrit. Por futja në xhenet dhe ruajtja prej zjarrit nuk është veç dëshirë. Medito ngadalë në lutje, o Zot, kërkoj prej Teje xhenetin dhe kërkoj fjalë që më çojnë dhe veprat që më çojnë në xhenet. Jo veç pretendim po du më shku në xhenet, po Zot furnizom edhe me fjalë e vepra që arri futjen në xhenet. Dhe më ruaj prej zjarrit dhe prej fjalëve e veprave që më çojnë në zjarr. Që ky pra është projekti që e ka pas pejgamberi Allahut alayhis salam, e kanë pas sahabët, e që pejgamberi Zotit dhe sahabët e arritën në realizimin e këtij projekti, duke u argumentuar në fjalën e Allahut radiyallahu anhum wa radu an, Allahu u kënaq me ta dhe ata u kënaqën me Allahun. Pra është fjala për pejgamberin alayhis salam dhe sahabët, të cilët e arritën kënaqësinë e Allahut. Dhe rezultati kënaqësisë së Zotit është edhe futja në xhenet, pra dëshmojmë për krejt ata që e pan pejgamberin alayhis salam dhe besuan të e vdesën si musliman se krejt janë në xhenet. E pse janë krejt xhenet? Se e patën përime projektin që e përcaktuan, e cili ke futja në xhenet. Kur zbriti fjala e Allahut, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin, ngutni garane për një xhenet, gjerësia e cilit është qiejt dhe toka, e që ky xhenet është i përgatitur veç për besimtarët. Sahabët thanë, nuk ka ajet që na kanë sqaruar më mirë projektin që synojna. Pra, synimi këtij projekti, këtij don ngutje, nuk don ndalje, e as nuk don mi vënu gjanat. Xheneti, Allahu po thot kush don me mri falin e Zotit dhe xhenetin që gjerësia e cilit është qiejt dhe toka, duhet mungut shumë me arrit kënaqësinë e Allahut. Nalëm nga dalet me ditojnë në ajet, po thot gjerësia e cilit është qiejt dhe toka. E më bu mës me pas vend që xhenet që gjerësia e cilit është qiejt dhe toka për 2 kom tona të vogla, mirë për neve. Po thot gjerësia është qiejt dhe toka. E mos mi bu vetit vend që xhenet, mirë për neve. Ndaj ky projekt dëshiron shumë seriozitet. Ibn Qayyim rahimahullah e ka një libër që e ka quajtur Hadil Arwah ila biladil afrah, rrugtimi shpirtëror drejt xheneteve, drejt vendeve të gëzimit, fjala drejt xheneteve. Edhe në këtë libër e përshkruan në rand xhenetin, duke filluar prej dyrëve tina e deri te pozitat e njerëzve të, e rrobat, e shtëpijat, e pemt, e lumenjt e kështu me radhë, gjithçka që ka ardhur për të e përshkruan në detaj prej Kuranit dhe Sunetit. Kur e kryen këtë libër, që është 2 vëllime, afërsisht 900 faqe, në fundin e kësaj libri thot: dije mirë o biri Ademit, se baba jot Ademi alayhis salam është largu prej këtij xheneti për një gjuna. E ku je nisti me plot gjunohe? Dhe vazhdon rreshti tjetër e thot: për më fut në xhenetin e Allahut, dohet me kon ti i shtrejt të Zoti
ma shumë se ky xhenet. Se nuk ka mundësi njëri mu fu në xhenet e mos me pas vlerë të Allahu ma shumë se krejt xheneti. Për shembull, a kena mundësi na më shku tash me ble një qytet madh, më shku te kryetari i saj dhe me thonë në ardh me ble qytetin, thot ai të menon që na jena multimiliardera dhe na se cilin nxjerrim ka një euro, me thonë i bëm një 7 euro, apo na merr, apo na jep në pronësi qytetin, ai më na thonë 7 euro, më me ble ka një ujë ju këtu, edhe me shku. Edhe ato, zdia ju dalin me ble 7 uja, nështë edhe ma pak. Pse? Aje që i posedoni shumë pak, e pretendim ju është shumë i madhë, po do në me ble qytet, nërsa posedon 7 euro. E paramenot është çka dojna na. Dojna një xhenet që pejgamberi alayhis salam thot veni kur në shtoga në xhenet, son zani shtog 10 cm, 5 cm, veni thot kur në shtoga është më i mirë se dunjoja që konta. Më i mirë se krejt dunjoja e çka konta. Nuk o fjale dunjoja dhe çka konta në kohën e pejgamberit alayhis salam, ose në kohën tonë. Jo, prej kur është Ademit, që ka pas të mira në këtë botë, e deri në ditën e fundit që ka, e që ka me pas, e që kanë me zbulu. Nëse krejti bën një ven, nuk bojnë ma shumë se so veni ku lihet shtoga në xhenet. E çka na bën kjo, vllazërit e mi, me kuptu se na jena të sunu diçka shumë të shajt, shumë të madhe, diçka shumë të vlefshme, diçka që nuk është e lirë. Allahu thot walal akhiratu khairun laka min al-ula, akhireti shumë më i mirë për ty se para dunjaja, shumë më me vlerë. Ala inna sibghat Allahi ghalia. A nuk e keni mësu se arritja kënaqësisë Allahut është shtrejt, nuk arrihet let, është shumë e shtrejt. Pro projekti që na synojna është xheneti. E çka ka i xhenet për me pa pak ma shumë në detaj që jena të lyp, nëse e qesëm hapin e parë në xhenet, edhe po sa hym i shtina 2 kamta, shohëm prej të mirat të Zotit, e shen një lule që atje të vogël, kur maja nuk vyshkët. Edhe çdo ditë zbukurohet. Ka lumenj që rrjedhin në këmbët e tua, ku të që të shkamën, bëran lume. E qëtë një kam tjetër, që të burën. Ka të ecë lumin e kinër kam. Gjannatin të gjëri min tahtihimul anhar, xhenete që rrjedhin në këmbët e tyre. Lumenj, që ta jena të synu. E pasaj, nëse shikon një pëm, e din se madhësia saj është sa me ecë 100 vjet me pa undal. E njëri me ecë 100 vjet pa undal, i bjen tokës rreth 50 herë. Do më thonë, një pëm në xhenet që na jena të synu, është sa 50 dunjaja. Pëm. E po pallati, e shef fillimin e tina, po jo edhe fundin. Një tulla prej ari, e tjetra prej argjendi, edhe malteri i sajna është parfum. Aja që i lidh ato tullat është parfum. Me marr 1 kilogram dunja are, sot do të me punu. Me 8 orë nuk më në bën, as me 10 orë, as me 12 orë. Një shtëpi në dunja sot merr me bo. A ke nisë një njëre ka bo një shtëpi për një ditë? A ka kush në dunja që e nisë shtëpin sot e kryn? E jo. Po në xhenet, a mujna me marru shtëpi për një ditë, po? Kush i falë 12 rekate, sunet,
të forta, 2 të sabahat, 4 drekës, para dreke, 2 mas dreke, po bojnë 8 dhejtash, 2 mas akşamit 10, 2 mas jacis 12, kush i falë që të 12 rekate, e ka një që si shpije në xhenet. Për një ditë për bëjshë. Tash kjo është veç adan. Dhe kjo varet prej meje e prej teje për realizimin e saj. Merë çdo aspekt këtij xheneti. E ki kështu, e pyetshëm pejgamberin alayhis salam i dërguar i Zotit për në xhenet, çfarë kena me pas? A ka kuaj? Thashtë ka dhe fluturojnë, a ka deve? Po fluturojnë. Edhe vazhdoi ke me përshkru pejgamberi alayhis salam xhenetin para sahabëve, sikur se ata për shikojnë, tash janë të e pa. Edhe në fundin e tij, duke vazhdu me tregu për xhenet, në fund hadithit tha, fihi ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatar ala qalbi al-bashar. O vëllezër të mi, gjithë këto që ja u thash, dine se është mbi bazën e asaj që në xhenet ka, çka syni s'ka pa kur. Veshët s'ka dëgju edhe mendje kujt si ka shku. I përmenëm do pallate, do pemë, do lule, do shtëpia, do krejt këto që i paramenojna me këto që i shohëm. Kur e paramenon në shtëpi dukatet, e paramenon me do tulla, sa mas shumë të i ka i meter, dukat, një argjend, atë malterën prej parfimi, këto s'mujna fort me paramenu, po ja bojna dyshysh, ama krejt paramenimi jonë është i ndërtum, bja ato që e shumë. Dërsa funi hadithit për të tja së është ashtu. A e mësove që ka po, ama nuk është mi bazën e asoj që te ke po, as si ke dëgju për të, se ty menja s'din me të shku. Që kjo pra qenë ka qaj projekte që na do të me qenë ambicios për ta. Kur sahabët radiallahu anhum edhe gjeneratët e para e kuptun në rëndësinë e projektit, e kuptun edhe rëndësinë e gatishmërisë së flijimit për këtë projekt. Nuk ka njëre mundësi me mëri të nejtë. Ndaj, për me pa pak praktikisht se sa ishin ambicjet e tyne, për marrë vesh një hadith. Pejgamberi alayhis salam e kishte zakon që t'ulin kohën e duhas. Koha e duhas i bjen ka 11 gjysë në kohën paradite. Ulej me sahabët dhe i pyeste se çka keni bërë sot prej që jeni zgju. Thoshte kush për ju ka falë namazin me xhamat. U përgjigj, që në mes tyne u përgjigj edhe Abu Bekri thonë. Pastaj ta kush për ju sot do të kujdes për një. E ka falë një xhanaza, thanë disa na. Abu Bekri thonë, ta kush për ju sot ka dhënë sadak, filloi numri të paku. Mes tyne tha dhe Abu Bekri. Ta kush për ju sot ka thirrë të mirë dhe kanë ndaluar keq nga keqja, filloi ende mu paku dhe Abu Bekri thështone. Kush për ju tha sot e ka ndihmu një plake për mja pastru venin dhe me ushty, smeta s'kujve që Abu Bekri thonë. Kush për ju tha sot është kujdes për baktit e muslimanve dhe i ka mjel devet e tyne, Abu Bekri thonë. Tha kush për ju sot ka lexu për i librit Zotit e kështë më radhë, vazhdon të me thonë Abu Bekri une, deri sa tha pejgamberi alayhis salam, o Abu Bekr, ti do të thirrësh prej 8 dyrëve të xhenetit, prej cilës dush prej saj mu fut ke mu fut. E kuptoj rëndësinë se çka po don, edhe peshet kush çka ka bërë deri në orën 11. E paramendoj pej ora 11 deri në funditës çka ka bërë. Ndaj këta do të me shërby si shembull, na thosh që po kërkojna. Nuk mund me thonë dikush prej neve, po hujgjë na, po rina me do pëtojnë vetit musliman, her falen, her s'falen, ma gjeru hesh, bëjnë punë këqia, na mirë jena, që këta janë keq. Vjen shejtoni dhe na zbukurën kështu. Sikur se me thonë njeri që dëshiron më hy në Oxford, kur i thojna, a ke konkuru për Oxford, thot po, kur e ki provimin për shembull,
me datën 15 mujit tjetër. A jetë të përgatit për provim? Thot ju. E këtojna pse? Thot që nona s'po mëson. Po nona e ka qëllim me hinë Oxford? Jo, po masë kjo s'po mëson asun. Po jo, s'bëhet kështu. Për më hy, do të me këqyrë sa përgatitën ata që e synojnë Oxford. Jo ata që nuk e synojnë, nona në këtë rast nuk e synon. Ndaj, për më hy në xhenet, nuk do të njëri me matë me ato që peshe. Hanse, Piteri, Finane, Anone që punojnë, o dhe shpjamnin për akiret, hajtë edhe në shashtoj jo, sa ta nuk synojnë akiret. Po dohet mu angazhu njëri me ata që e kanë synim. E qysh i bjem praktikisht me marrë një ditë për jetës të selefit me lexu, që ka bo një ditë për nga mërë një sënëm, që ka bo Abu Bekri, që ka bo Omer, Uthmani, Aliu, këta që më përgëzu me xhenet, që ka bo ata që kanë synu xhenetin, për tabiin, me tabiin, me ulemat mëj, edhe me shkru një fletë me marrë ka dale, me shkru që ka ke botisët, për me arrit xhenetin. Me pos çdo ditë, një fletore nga të vetit, që ka bu nësot me arrit xhenetin. Edhe merë që të fletë, e shkruun, edhe e shtin të e ledzu që kam bo ata, vjen edhe unë e që kam bo kër e ledzon, a i zotin arrit. Sans pas në bo që ata kam bo, ose që a duhet me bo, krejt gjojnë që su duhet me bo. Dhe vëllaznit e mi, synimi kësaj i këtyre ligjerata është që me pauna që kam bo ata për që xhenet, so jëm përkushtu për xhenet, edhe me pas ambicjet lartë që edhe na mu përkushtu. Plot për i tabinve i rreshin kam të veta, me thupër. I më sheshin kame, kur i kapke lodhja për xhenet. Dhe theshin, vallahi, kini më shty me Ebu Bekrën edhe Omerin, ja kom jo ajtu jo rri. Se mas vete Ebu Bekri dhe Omeri nuk kalon njerës që synojnë xhenem, po që synojnë xhenet. Ndaj edhe na kena me bushmës mi arrit ata. Kështu kam pas ambicjen ata që erdhen mas tyne për xhenet. I gjojna tek Ali ibn Husein ibn Ali ibn Abi Talib, që i qujtë si Zejnul Abidin, stëllia adhuruzve, nipi i Aliut, radiallahu anhu, duke lexu për jetën e tij, pash se çdo ditë kish fal ka 1000 rekate. Sa që thejke familja ti, pasha Allahin nuk e kena pa vesën kam, ose në ruku ose në sejde, dhe nuk dina në i gjendje tjetër tina, përveç se kur është dalë natën, që e ka mush shtrajcën me harq, atë thesin edhe u ka shu fukareve. Tek dyrt e ata nuk e kanë dit hiq. E kur e kanë marrë vesh që kjo kanë të i furnizu me ushqim, kur u vdek dhe e kanë la gjenazën, e kanë pasë shpina tina, është bo e zezu, është nëzi prej barës tran, dhe kanë di se ma nuk pi furnizën kërkush. Që atëherë thot e këna di se kë ka ndrojet. E për të kanë thonë ma kale la ila fi të shëhudihi, la ula të shëhuduhu la kanët la ahu në amu, kë njëre s'ka dit me thonë kur jo, përveç në shahadet, që do të me thonë jo, nuk bërë ma adhuru kush përveç Allah, nëse nuk i shkon qëtu me thonë jo, edhe qëke jo i shkon po. Që kon njeri bujar, e kon njeri që ka synu me i nxa gjyshit vetë Aliut radiallahu anhu, e pastaj edhe gjyshit matë madhë pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, e atyre gjeneratave të para. Tilë kanë qenë edhe ata që erdhën mas tyne. Imam Ahmedi rahimahullah çdo ditë ka falë 400 rekate, kur e kanë rejsh sa mujtë shumë në kam, i ka falë ka 150 rekate. Kë njëre nuk u kon njëre që ka shu kohën këtë, ka ditë prej haditheve 1 milion hadithe. Na dhe 1 milion me në gjenë, do të afërsisht
një vjet për me mri 1 milion se lodhëm. E kjo jo që i ka ditë me në gjep, po i ka ditë fjallë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, so që kanë thonë hadithin që se nje Ahmed ibn Hanbali nuk është hadith. Nuk është hadith. Tillë kanë qenë edhe dietar tjerë. Sufjan al-Thawri rahimahullah i kanë quajt Amirul Mu'minin fil hadith, thot e kum në rrugën e hadithit, e kum fliju veten gjatë për me kërku hadith, ka pas raste që s'kena pas ushqim as pije, i ramet në përshkretin, jena detyru me pi urinën ton për me vazhdu me ndjek hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e që këto hadithin sot i kena në raft dhe pritujna me zot dorën e me i lexu. Dërso këta kanë fliju gjithë shka. Yahya ibn Ma'in rahimahullah, kur flet për përkushtimin e tij në hadith, thot i kum shpenzu 1 milion monedha të orit në kërkimin e hadithit, e me përkthy në euro sot i bjen 365 milion euro i ka dhon gjatë jetës vet për me kërku hadith. 365 milion euro i ka shpenzu e Imam Maliku për një libër edhe kulmin e shtëpisë e shitke, edhe rrobat Imam Buhariu s'dilke në xhamat, i shitke për me marrë një hadith, shke ka qenë ambicie tyne për me arrit xhenetin e Allahut azza wa jall. Ndaj na çfarë po lojna keq? Çka po bojna? Apo ndojna kohë për Zotin, apo ndojna kohë për krijesa, apo morëm me thashë i tha, apo morëm ato që na bën dobi? Këto e din këtë gjendje, din secili prej neve, po për me konë me qëta bura, do të më ngjash ty në bura. Ndaj nuk është thjesht dëshira për xhenet që na bën neve më na ushtru një tepi kush edhe më na prit drejt në xhenet, jo, kjo nuk arrihet. Këto iluzione dhe mashtrime na kanë bë që na mu vanu, mos me marë seriozisht rrugtimin tonë drejt xhenet, mos me fliju prej jetës, prej pasunisë, prej kohës, prej vullnetit tonë. Ndaj edhe kena këtë gjendje që e kena, Allahu na përmirësoft, e na vedisoft, por siç e fillova për përfundoj, kush don me mri në projektin që synon, do të më dhonë gjithçka prej vetës për me arrit. Nëse nuk e bën, nuk arrin me realizu ato që synon, jo krejt projektet e jetës realizohen. E pse këtë nuk realizohen? Për shkak se nuk kena përkushtim, po të paktën projektin madhor që e kena për me arrit kënaqësinë e Allahut, flijojnë gjithçka prej vetës për me arrit, duke marrë shëmbëltyr këta njerëz të cilët flijojnë gjithçka prej vetës, edhe ata i kanë pas 24 orë si na, edhe ata i kanë pas ushqimin, lodhjen, fjetjen që kena na. Nuk kanë qenë njerëz që me thonë, valla këta kanë qenë çelikut, s'flejshin kur, jo kanë qenë krejtësisht si na, veç vullneti i çelikt i ka bu për me arrit ata që kanë synu, kush don me konë me ta, do të një ngjo atyne. Elës Allah në azza wa jall të na vedisaj, elës Allah në azza wa jall të na mundësaj që me pas synimin e xhenetit për një me, edhe me sakrifiku gjithçka për me arrit. Kush don me konë me ta, le të ngjon atyne. Lësë Allah më na falë në ato mangësi që i kena, më na përmirësu, më na pastru zemrat tona, më na falë gjunahet tona dhe më na mundësu me qenë të vazhdueshëm në adhurimin e tij deri në ditën që e takojna. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum.